Ndëruar shikues, mirëmbrëma, do të njemi bashkë me edicionin shëndror të lajmeve këtu në kanalin 7, për më tepër do të ndiqni. Taulan Balla betohet si ministër i brendshëm përpara presidentit të Republikës Bajram Begaj, merr zyrtarisht detyrën pas shkarkimit të Bledit Çuçit. Mbërri në Shqipëri pas vite përpjekjesh nga familjarët, zemra e Sajmir Sulës, njeriu shqiptar humbi jetën në spital në Spanjë në 2020, ku trajtohej për COVID-19. Qendra shëndetësore dhe urgjencat verore po përballen me fluks pacientës, sipas mjekëve dominojnë rastet e konsumimit të alkoolit dhe drogës. Vjoj më gjërësisht, Taulan Balla u betua para dite në sështunës si minister i brëndshëm për para presidentit të Republikës Bajram Begaj. Pas këti momentja i mori zyrtarisht detyrën nga pararësi i tij Bledi Çuçi. Të hënën, Balla pritet të shpalos edhe objektivat e tij në krye të ministrisë së brëndshme. Betohem. Taulan Balla është i pesi për 60 viteve të qeverisjes së Edi Ramës që betohet si ministër i brendshëm. Të paktën për 2 vite të ardhshme deri në parlamentaret e 2025-s, ai pritet të drejtojë një nga ministrit më të rëndësishme, ku asnjë nga pararësit e Taulan Ballës nuk e çoi deri në fund mandatin e tij. Detyra e ministrit të brendshëm i besohet pas largimit të Bledit Çuçit, ai u shkarkua pas skandalit të dhunës së rrajave. Pas vot besimit në parlament me 75 vota, deputeti më i votuar në rang vendi në parlamentaret e 2021-shit, u zotua se nuk do të zhgënjej në detyrën e re që i besoi kryeministri Edi Rama. Emërimi i tij u kundërshtua nga opozita. Ajo e akuzon atë për lidhje me krimin dhe se tani më ministria e brendshme i është dorëzuar krimi të organizuar që do të çojë në kapitullimin e shtetit. Prej vitit 2005 Taulan Balla është deputeti kuvendit. Deri para se Edi Rama t'i jepte një ofiq ministror, ai ishte kryetari grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe ish numri 2 i saj. Pas 18 vitesh në politik, ministri i brendshëm është detyra më e lartë që ai do të mbajë në nivel ekzekutivi. Në të njëjtën ditë me betimin, Taulan Balla shkoi edhe në Ministrinë e Brendshme. Ministri në ikje Bledi Çuçi i dorëzoi pasardhësit të tij dy dosje, exit memo në arritjeve dhe road map-i në objektivave për në vazhdim. Të hënën, ministri i ri i Brendshëm Taulan Balla do të ketë një dalje të posaçme për mediat ku pritet të deklarojë objektivat e tij. Pas më shumë se 3 vitesh është sjell në Shqipëri zemra e Sajmir Sulës, të riut shqiptar që humbi jetën në një spital në Spanjë. Ministria e Drejtësisë bëri me dije se në bashkëpunim me autoritetet spanjolle kanë realizuar me sukses procesin e riadhësimit të zemrës së Sajmir Sulës pranë Institutit të Mjekësisë Ligjore në Tiranë. I riu ndërroi jetë në Spanjë më 8 maj të vitit 2020, kur trupi erdhi në Shqipëri, familjarët kërkuan që të bëj autopsia, ndërkohë mjekët konstatuan se atij i mungonte zemra. Pas shumë përpjekjesh, autoritetet spanjolle njoftuan muajt e fundit se e kanë gjetur zemrën e 33 vjeçarit që humbi jetën në një spital të Barcelonës, ku kishte shkuar për të kuruar për COVID-19. Pronarët e mjeteve lundruese të sekuestruara, por edhe banorët të zonës bllokuan paraditen e kësaj të shtune tunelin e hyrjes për në Koman në shenjë proteste. Të mërkurën, policia nisi zbatimin e operacionit të lundrimi i sigurt, ndërsa u sekuestrua në liçenin e Komanit disa mjete lundruese të cilat përdoreshin për transport turistësh, por edhe për lëvizjen e banorëve në drejtim të banesave të tyre. Pas këtij aksioni, banorët e zonës dhe drejtuesit e bizneseve në luginën e Shalës protestuan dhe kërkuan rifillimin e aktivitetit. Protestuesit tanë se një aksion i tillë i ndërmarrë në pikun e sezonit veror, po dëmton turizmin në lumin e Shalës. Turist nga vëndet të ndryshme kanë zgjedhur t'i kalojnë këto ditë nxehta të Korrikut në Durrës. Përveç detit, ata frekuentojnë edhe sitet arkeologjike, ndërsa shprehen të impresionuar nga kultura dhe traditat. A
Qyteti i Durrësit është bërë pikë referimi për turistët e huaj, ajse tashmë ata i gjen kudo në qytet, jo vetëm tek sitet arkeologjike apo monumentet e kulturës. Një turiste nga Spanja shpreh se Shqipëria i është sugjeruar nga disa miq, ndaj dhe nuk hezitoi për ta vizituar. Ne udhëtojmë shumë dhe disa shok na thanë që kanë qenë në Shqipëri vitin e kaluar dhe u kishte pëlqyer, kështu që kontaktova me një agjenci turistike, më pëlqyen ato që më ofruan dhe po e shijojmë. Sigurisht që ndihemi të sigurt këtu, veçanërisht ne gratë që shpesh udhëtojmë vetëm. Ndoshta ka qenë vite më përpara ky problem, nuk e di, por tani s'ka problem dhe u ndihem shumë mirë këtu. Por çfarë i pëlqen më së shumti në Durrës dhe Shqipëri? Kemi vetëm 2 ditë këtu dhe një gjë që më ka surprizuar këtu është larmia e kulturës dhe traditës, ajo që është ruajtur pas viteve të komunizmit dhe çdo gjë tjetër në lidhje me fetë dhe besimet fetare që janë këtu dhe njerëzit jetojnë të gjithë normalisht. Geografia e turisteve që vizitojnë Durrësin është e gjerë. Ka turist pothuajse nga të gjitha vendet e lindjes, si dhe nga Gjermania, Spanja, Franca, Italia, Suedia e të tjerë. 20 çadra dhe 40 shezlong janë hequr në plazhin Pasqyrat në Sarandë pas kontrolleve të kryera në të gjithë vijën bregdetare. Në kuadër të operacionit Plazh i Lirë u procedua pronari pasi kishte vendosur çadrat pa lejen e bashkisë. Ky i fundit u vënë nën hetim në gjendje të lirë për pushtim të tokës dhe mospagim të taksave dhe tatimeve. Policia e shtetit i bëri apel të gjithë operatorëve ekonomik që operojnë në vijën bregdetare që të zbatojnë ligjin e të mos zaptojnë sipërfaqe plazhi me qëllim përfitimi. Mungesa e sigurisë në plazhe është një shqetësim për pushuesit në Pogradec. Ata thonë se vrojtuesit përgjatë hapësirës liçenore janë të pakt. Ndryshe nga vitet e tjera, këtë vit në Pogradec ka hapësira të shumta me plazhe publike. Turistët vendas dhe të huaj që kanë zgjedhur të pushojnë në qytetin liçenor thonë se janë të kënaqur me shtimin e hapësirave. Po shumë mirë që tash ne të kënaqur jemi. Plazhi këtë vit është më mirë se vitet e tjera. Por për pushuesit, siguria në plazhet, si publike ashtu edhe në ato private, mbetet shqetësim. Sigurinë detash na ka ruajt Zoti se para ban ku e keqën. Roja duhet, këto të roja të paruaj. Vetëm që mungon të kullat për kontrolin parohet në shtoj shumë fare, që dëmën siguria duhet. Pushuesit thonë se rojet e sigurisë duhet të jenë më të shumët. Fatmirësisht, deri më tani në Pogradec nuk ka pasur rastet të personave që kanë rrezikuar të mbyten. Qendrat shëndetësore dhe urgjencat verore po përballen me një fluks të lartë pacientësh ditët e fundit. Sipas mjekëve, problematikat kryesore lidhen me temperaturat e larta, por edhe me konsumin e alkoolit dhe drogës. Urgjencat verore të shpërndara në qytetet kryesore bregdetare raportojnë raste të shtuara të konsumimit të lartë të alkoolit dhe lëndëve narkotike, sidomos tek të rinjt. Mjekët këshillojnë marrjen e masave pasi paraqitet rrezik i lartë në infrakte. Vapa është rritur, numri i partive ose mbrëmjeve normalisht është më i lartë. Që i kemi një rritje të numrit të përdorimit të alkoolit, jo tek persona që janë kronik, që dihet që është e zakonshme, do të mund rritet thesia. Pra kemi një rritje të numrit të përdorimit të alkoolit në të gjitha moshat. Por jo vetëm, kjo mund tjetë e bashkëshiruar dhe me përdorimin e substancave. Jo shumë ato stimulante, të me thënë nuk kemi rritjet e përdorimit të substancave që më tjetë kokaina. Rastet më delikate trajtohen në urgjencën spitalore të QSOT-s, ku vjet re fluksi shtuar. Ndërsa problematikat kryesore lidhen edhe me temperaturat e larta që kanë pushtuar vendin tonë këto ditë. Më shumë rritjen e gjejmë tek urgjencat e plazheve, ose ato që janë hapur, ato kanë numër më të lartë të pushuesve dhe normalisht do kenë dhe numër më të lartë të pacientëve që përdorin alkool ose dhe substanca. Kuptohet që rastet të cilat janë të vështira, vinë drejt QSOT-s ose drejt instancave terciare, për të marrë një shërbim më të specializuar. Mbi 10.000 qytetarë kanë marrë shërbim në 30 qendrat verore të hapura që prej 15 qershorit, 30% e tyre turistë të huaj. Gjithashtu janë vendosur në dispozicion edhe 18 njësi të autoambulancave që organizojnë punën me të gjitha strukturat e kujdesit shëndetësor veror.
50 qendra shëndetësore ofrojnë tashmë shërbimin e psikologut falas. Por, jo vetëm kash, pasi për personat që nuk kanë mundësi të paraqiten fizikisht, vizitat bëhen edhe në shtëpi. Psikologët thonë se ata që kërkojnë më shpesh ndihim janë të rinjtë moshave nga 20 deri 30 vjeç. Prej 6 muajsh, psikologu apo punonjësi social për herë të parë ofron shërbime edhe në qendrat shëndetësore, por këshillimi psikologjik ka nisur të jepet edhe në shtëpi. Psikologja e qendrës shëndetësore nr. 4 në Tiran tregon se janë rreth 46 pacient të cilve ajo ofron shërbim. Pacientët tetraplegjik, që me diabet, që nuk lëvizin dot nga shtëpia, në përgjithësi janë mosha diku mbi 70 vjeç, që jetojnë vetëm, shumica nuk kanë mbështetjen e një familjari, kanë ndjenja ankthi, ndjenja vetmisë mbi zotron, shikoj edhe gjendjen socioekonomike. Sipas psikologës, janë të rinjtë ata që e kërkojnë më së shumti këtë shërbim, ndërsa shqetësimet kryesore të tyre lidhen me problemet e shkaktuara nga ankthi dhe stresi. 20 deri 35 vjeç që vinë dhe kërkojnë ndihmë. Te adoleshentët, gjithashtu problemet me ankthin, depresioni, tentativat për vetvrasje janë prezente. Bullizmi në shkollë, presioni pastaj për të përdorur duhanin, për të qenë ndryshe nga pjesa tjetër e klasës. Kushtet dhe moshat e tjera, të të rinjt ose të rriturit, ankthi më shumë lidhet me punën. Ka një ndërgjegjësim të qytetarëve që kërkojnë ndihmën e specialistit, por megjithatë, mbetet shqetësim përdorimi i medikamenteve pa rekomandim. Përgjithësi medikamentet përdoren nga mosha 30 deri në moshën 50 vjeç, të rastet që më kanë ardhur mua të pacientët e mi. Ka pas raste që kanë përdorur në të kaluar medikamente, të cilët kam pasur një shkëputje shumë të gjatë dhe kanë riardhë të mundësi psikologe. Jam 50 qendra shëndetësore në të gjithë vendin të cilat ofrojnë këtë shërbim falas, dërsa 50 të tjera pritet të plotësohen së shpejti për të qenë sa më afër nevojave të qytetarëve. Fermerët e fushës Maliqit kanë rritur si përfaqen e mbjellë me gruar, por rënja e çmimit ka bërë që ata të mos e shesin prodhimin, por ta magazinojnë. Fusha e Maliqit është një nga më të mëdhat në vend me sipërfaqen më të madhe të mbjellë me gruar. Në qoftë se një vit më parë fermerët kishin mbjellë 3400 hektar, këtë vit nisur edhe nga politikat mbështetëse të Ministrisë së Linjës, sipërfaqja është 4000 hektar. Por fermerët ankohen për çmimin e pafavorshëm me të cilin po shitet këtë vit gruri me 25 lek për kilogram, ndërkohë që një vit më parë çmimi shkonte deri në 55 lek për kilogram. Në kushte të tilla, fermerët që kanë mundësi magazinimi kanë vendosur të mos e shesin grurin me shpresën se në vazhdim çmimi do të rritet. Për të leverdisur nuk në leverdis, se nuk në dalin shpenzimet. Po është kemi qërbejme. Vetëm i lutemi shtetit që të në gjej tregun se si vite shumë, ndikoj shumë ajo lufta e Ukrajinës, mbogun të gjithë grurë, mi po, tani tregu. Ngon tregu. Unë si vjetë kam bjellë të dy lypë. Po, prejsë të marë, dhe më thene, nga 5 kujtarë për dy lypë. Do të ashesim, po tregu është i ullët. Është i ullët. Prejsim këtë të grijet, po nuk e dibë, se si do vejë. Aja, shdo vite kemi bjellë më bjellë për kotës. Vjetë thanë me 450, kur e rri puna, asë me 400 nuk ne i morëm për të në ratë. Si vjetë i qëfare, thanë? Sa fabrika janë aty, 2-3 fabrika se që janë aty. Këto gjërë të ashtë si që kemi njuar e kemi pjetur nga njerë, nuk marim thonë si vitë. Gjatë 4 viteve të fundit janë shtuar së tepërmi fermerët potencial që merren me kultivimin e grurit. Fermerë që kanë si përfaqe që variojnë nga 20 deri në 120 hektarë. Muzeu Marubi në Shkodër është kthyer në pikë referimi për të gjithë të huaj që zgjedhin të vizitojnë kryeqendrën e veriut. Ata shprehen të impresionuar nga fotografitë që tregojnë periudha të ndryshme të historisë së Shqipërisë. Kur viziton Shkodrën, është e pamundur të mos bësh një ndalesë në një prej objekteve më të veçanta historiko-kulturore që gjenden në qendrën historike të këtij qyteti, si Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi. Në të gjenden, mbi 500.000 negativ që dokumentojnë periudhën e ngjarjeve historike të Shqipërisë e jo vetëm. Vit pas viti, ky muze po thyen rekorde përsa i përket vizitueshmërisë.
Ne i referohemi vitit të shkuar si viti më i mirë që nga momenti i inaugurimit të muzeut Marubi. Këto 7 muajt e para të 2023-shin do thoja që janë vërtet sensacional. Do shpresha në këtë forum pasi rritja me vitin e kaluar është diku rreth 40% më shumë. Vërehet një trend në rritje i vizitorit të Vanës, njëshëm në rritje, por edhe i vizitorve nga vendet si Britania, Spanja apo Amerika dhe Australia. Me një kalendar të pasur vjetor aktivitetesh, ky muze po bëhet gati të presë në bashkëpunim me Arkivin e Shtetit të Republikës së Maqedonisë së Veriut, ekspozitën e vëllezërve Manaki. Digitalizimi dhe konservimi është një tjetër proces i rëndësishëm. Prej 2017 deri më tani vazhdohet procesi intensiv i konservimit. Dhe objektivi i muzeut për këtë vit është përfundimi i konservimit të koleksionit Marubi, në mënyrë që të shkohet paralelisht me digitalizimin, konservimin edhe katalogimin rreth 100.000 negative. Turistët që e vizitojnë janë nga e gjithë bota dhe përshtypjet e tyre për muzeun janë mbreslënëse. I love it. It takes me back. Vin nga Kalifornia dhe është hera e parë në Shkodër dhe Shqipëri. Kjo vizitë më ktheu pas në kohë, kur isha në shkollë, kur në dhoma të veçanta ekspozohen fotografi të periudhave të ndryshme, që po ja shpjegoja fëmijëve të mi. Është një hapësirë këndshme e prezantimit të historisë. Hapësira më e veçantë ishte dhoma që shpjegon të gjithë procesin e realizimit të fotografisë. Yeah, I like it very much to see. Hera e parë që ndodhem këtu, vin nga Zvicra dhe mund të them se më pëlqen shumë të shoh kohët e vjetra, momente historike dhe detaje të realizimit të fotografisë pasi dhe unë kam qenë një fotograf. Shumë e veçantë të shohësh dhe të kuptosh si ka qenë dikur ky proces. Muzeu është vërtet i këndshëm. Familja Marubi përcolli përmes fotografive periudha të rëndësishme të historisë së Shqipërisë, si gjatë periudhës së perandorisë osmane, perandorisë së mbretit Zog dhe regjimit komunist. Këtu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.